Din fericire, își delucrat și secretar de soi să șpete al depozit pe lei, preocupime și pe doară de te duos în părgisi. Ești deputetul tona pe cilea pe prezent. Sinde de kërë ka bo në gjithë politikat mira që e kam përmirësu jetën e se cilë e dhe asaj që është në shtëpi, e lemën në institucion, por si do qoftë, kur jetë drejt për drejt në fush, jetë lojtarë ma i fortë dhe prandaj ne vardojmë e kërku më shumë për fatësim, nuk i kemi arrit krejt pritjet, kemi dashtë më shumë. Sot që i bërgjithë shumë i Lidhjes Demokratike të Kosovës do të avëj kupollën e këtyre zgjedhjeve dhe do të zgjedhë kryesin, por shpresojmë që ju me qenë të përfaqësuara me dinjitet. Ne, ajo që farë i themi gjithëherë Lidhjes Demokratike të Kosovës, qytetarëve në përgjithësi, apo më mirë të themi qytetarëve, u themi falënderit për një arsye që elektorati LDK-s, antarësia LDK-s, është ai që të zgjedhurat në asamble komunale edhe në kuvend si deputete i ofron pakot, i zgjedh pakot dhe LDK-ja është prietarin këtë qëndrim. Është partia që mëse të përme të pasuset në asamble dhe në kuvendin e Republikës Kosovës në avinë si rjedhoje drejt për drejt e kuotës qytetare, e votës qytetare e jo e kuotës si përqindje. Në jo me thonë që sigurisht nuk kemi të knaqëm, procesi zgjedhore si proces ka shku mjaft mirë, më nëjë për jashtë e grupit, sepse kur thoi zakonisht pas fatit mirë që e të plënë, dhe kur ma Lidhja Demokratike e Kosovës zgjedhje, që e një madhe i vogër, kështë e mështë, të dasha mirë, të dasha këqit, edhe me të animu, edhe me të qimu, edhe me dëmtu. Por fatëmarsisht nuk kanë arrit. Ne kemi mbi 990, kemi 38, në vend kemi deg në diaspor, që është dohet të palja e respektuara dhe në Qibërije që vjen nga Suedia, e për shumë e zveçmas, që kemi bo një punë mjaftë mirë, ka pas një masoritet edhe pse koha shkurë, sepse të tjerë të imbojmë nga një vjetë e notej për zëzirit, procesën zëzirorë, ne kemi kryje, mos gabojmë nga në marsi dhe kemi të rëmbyllë në tre gotë të fëtë që është kërë shkurë, përgatitët, marrën kohë, si do të qoftë ka përfundumë dhe ne përkunder pritjeve të ashtrakësive, kemi pas një kuvend të mirë, kuvend të zëllorë, ka dominu, ajo që është respektu, është shmu, është vlerësu punë e Zotit Mustafa, e këtorit tonë, i shkrujë njësit të Republikës Kosovës, dhe dojnëm ashtu si dojnëm, dojnëm mirë, krasë në kuvendin qëndërorë, dhe nuk kemi asë një arsye që të mos dalë mirë. Edhe nga këshilin për gjithë shumë me kryesin e ri, dhe unë jam po ashtu e parë që kjo për nga kuota në BDP gjithmonë nuk ka qenë e parë, po ka qenë pak më vonë. Dhe me thonë mirën ma sinqertë, edhe sondajët e fundit, edhe ma herët flasin që ne kemi përkaj më të madhe gruas. Ne kemi 5-3% në raport me burnimin në burrat, që është 49%, nëse mjerët një 100%-shi. Dhe ato i duhe, dhe ashtë obligim i një për të falë, një për të dhëru, për të kriju hapsirë matë marë, kjo është absolutisht e pa diskutushme, sepse vërdet kemi edhe zonja, edhe zonjusha, gra, edhe dishme, menqme të vëdzimshme, cilave veç duhet mos një amëzon frime, kështë e veç, një kriju hapsirë, dhe jo një falë diçka. Edhe një herë, unë ju falenderoj shumë, për gjatë që keni këtë po bënë, edhe na pret një proces, jo i jetë zëvëror, por është të vërtet që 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 kanë shumë frima nga një farë një gulfati që kënë pasë të dy vite Kosovës, dhe qëtarët Kosovës, nga shumë një eksa i qeverie, dojë përpjegjit bashkaresht që edhe një njëri tjetin në mështë të gulfatit,
të kryojmë hapësirë, por atë sa është e mundur, gjithmonë duke mos pretendu që e kemi arritë atë që maksimonja. Do të punojmë bashkarisht në pret një proces zgjedhor, në cilin unë kam besim, dhe të këja ne bashkemi besim, që e kemi momentumin, e kemi situatën, kemi njerës, kemi kualitet, kemi të përgatitur njerës që din mundën dhe gëzojnë me obheqë këtë vend para shumë spitave cilat nga preksin.